do ja japim malit, tha. E sjell malin këtu, tha. Paktën, tha, Kristi do mendoj diçka, tha, produktive, tha. Që sjell dinamik, tha. Që dinamik do sjellë mali, do të me Selinin. Oj, përdoruese meshkujve. Unë mendoj që do më zgjidhë dhe mu me nxjerr. Mendoj. Ha? Nuk bëj, se ose do fusja Brikenën dhe nxirrja Selinin. Po kohën që kaloni aty dhe e kaloni dhe këtu. Është kështu, thuj, nxjerr gimbën me dalë i zoti vetës, me provuje me los vetën. Në këtë rast jap dhe mundësi Mirit për të jetuar. Dhe që donte kohë për të jetuar me Selinin. Dhe ja thashu që atje. Thash i duhet të jesh falënderues Kristit. Pse tha? Thash s'ka bën nderin më të madh, s'ka futur këtu mrena, thash, o, o mashtrus. Pse tha ç'a nderin ka bë, tha Kleni. O, di ti ç'a nderi ka bë, thash. Që të ka futur mrena, të ka bën nder, thash se po vdisje, thash, kaloje kohë me Selinin, thash, dhe s'kishe shans ta kaloje në shtëpi, thash. Ai nuk thash ka për ta nxjerr, thash s'ke për ta kaluar kohën as. Po mos isha unë do isha fur prapa, e sigurt, me një moment apo me një tjetër, e kishte nxjerr muhabetin dhe fillonte me shenjat e veta, me e di ti e di unë, e prite se më gjo mue, kemi kohë, edhe i çike. Tani?